Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue au chef d'état-major des armées de l'OTAN et au commandeur stratégique rassemblés ici à Tiranë, en Albanie, à l'occasion de la conférence du comité militaire de l'OTAN de 2017. Je voudrais commencer par souhaiter le bienvenue aux trois nouveaux membres de notre club, le comité militaire. Je salue chaleureusement le général Kolchakou. Je sais que vous connaissez l'OTAN et nous sommes heureux de vous voir tenir cette fonction clé de commandement dans votre pays. Je tiens à vous remercier de nous avoir invités en Albanie et d'être notre hôte pour cette conférence. L'hospitalité que vous nous offrez est exemplaire et en tout point, nous ne pouvons qu'apprécier le formidable travail fourni par votre état-major pour cette occasion. Après avoir aussi récemment souhaité la bienvenue au sein de l'Alliance à votre pays voisin, le Monténégro, je ne pouvais pas penser à meilleur endroit pour tenir la conférence de cette année. The Alliance is grateful for Albania's contribution to our shared security and our continued involvement in our mission and operation in Afghanistan and Kosovo. You play a valuable role in promoting cooperation and stability in the Western Balkans, as well as in the fight against ISIL by contributing equipment to the global coalition against ISIL and the special forces trainers in Iraq. Albania has also offered to host a NATO Center of Excellence on foreign fighters. NATO and Albania are coordinating the way ahead. I would also like to welcome two other new colleagues. The first comes from France, General François Lecointre. Welcome. And the second is General Ljubiša Jokic from Montenegro. Welcome to you. François, welcome. France is known for playing a leading role in our debates, and we recognize your substantial operational commitments, which contribute significantly to the security of the alliance. And welcome to you, Ljubiša. At the last military committee conference in Split, we officially recognized Montenegro as an invitee. Now that your country and your armed forces are officially part of the alliance, it gives me a great pleasure to highlight your permanent seat at the right alphabetical order at this table. I wish you all the best in your new appointments and endeavors, and I look forward to hearing your ideas and remarks, which will no doubt greatly enrich our discussions. Before we start today, I would like to offer my condolences to the United Kingdom for the recent terrorist attack in London Tube that took place yesterday morning. I would also like us to honor the Romanian soldiers killed and wounded in the attack against their convoy in Kandahar yesterday. Let us take a moment now and pay tribute to all our serving military personnel and remember the sacrifice of those men and women killed or wounded in the line of duty. Thank you. Please be seated.
In the presence of media, I would like to make some introductory remarks before I ask Prime Minister Rama to formally open our conference. This conference, which brings together all 29 allied chiefs of defense, enables us to deliberate and discuss the challenges and threats facing the alliance. The wealth and experience gathered here today allows for a frank exchange of views and delivers unequivocal military advice to the North Atlantic Council. As you are all aware, change is everywhere at the moment, whether we apply that to the fluid security environment or to the ongoing adaptation within the alliance. We are challenged by both state and non-state actors, from military forces, terrorists, cyber, and other hybrid attacks which seek to exploit any perceived opportunity. It is part of our task to understand, anticipate, and deter any possible threat or challenge to the alliance, as our greatest responsibility remains to protect and defend our territory and populations. We need to ensure that we continue to be ready and able to deliver the strategic effects required by our heads of state and government. Our deterrence and defense posture is being enhanced whilst remaining open to dialogue with nations, and we are increasing our efforts to project stability. The alliance must retain its ability to respond to crises beyond its borders while maintaining its core tasks: collective defense, crisis management, and cooperative security. With this said, Prime Minister Rama, I will now hand over the floor to you for your formally opening. Good morning. It was not very long time ago. I think it was when many of us here were students, the time when in this country you all would be named the very, very bad guys. So time have changed, and today you are the best guys. And thank you for being here, and I hope that you are enjoying to be together in such a wonderful country. Nderuar Zoti Kryetar I Komitetit Ushtarak të NATO-s, General Peter Pavel, të nderuar General dhe Admiral, zonja dhe zotrinj, mbledhja për herë të parë në Shqipëri e Komitetit Ushtarak të NATO-s I jep këtij takimi edhe një përmas historike, ndërsa natyrisht për mua dhe për Ministren e Ret Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë, si dhe për gjithë forcat e armatosura të vendit tonë, është një nder I veçantë dhe padyshim një kënaqësi e jashtëzakonshme që t'ju kemi sot këtu në vendin tonë. Nuk besoj se ekziston një tjetër rast kur të kesh në shtëpi kaq shumë miq që I sjellin në shtëpisë kaq shumë siguri. Kam pasur mundësinë që gjatë këtyre viteve ta shoh nga afër transformimin e konsiderueshëm të NATO-s, e cila sipas sekretarit përgjithshëm Stoltenberg ka hyrë tashmë në të ashtu quajturën moshë të tretë, kohë të tretë, Third Age. Dy samite historike në Wales në 2014 dhe më pas në Varshavë në 2016, si e takimi I krerëve të shteteve dhe qeverive në Bruksel në 2017, kanë shënuar një transformim të rëndësishëm të aleancës. NATO e parë, ajo për cilën fola që në sekondën e parë, e periudhës 1949-1989,
ishte sa e huaj për Shqipërinë zyrtare, aq edhe pak e nga pak, vit pas viti, një pik referimi shprese për popullin shqiptar. Një popull që kishte shumë më tepër armë se sa liri dhe se sa mirëqenia. Nata e dytë, 1989-2014, ishte edhe e jona. Duke dalë disi jashtë kornizës fillestare, duke kaluar kufit e saj të vjetër, NATO ndërpreu edhe një spastrim të egër etnik në Europë. Mbjetesa e popullsisë dhe liria që gëzojnë sot Bosnjë, Hercegovina dhe Kosova janë pas një diskutim frut i NATO-s dytë, e cila përfshiun misionin e saj edhe lirin e popujve që jetonin jashtë kufive territorial të veprimit saj. Gjatë kësaj periudhe, në vitin 2009, Shqipëria përjetoi dhe momentin e antarësimit plot në NATO. Kjo ngjarje shënon edhe një ndër gurët e rëndësishëm kilometrik në historinë e vendit, i cili për shumë më tepër se sa dekada vuajti pasojat e një ndarje thellësisht padëshiruar nga bota më e zhvilluar, ose siç e kemi quajtur ne aso kohë e perëndimi. Ndërsa sot, kur NATO e tretë ka filluar të marrë trajt, Shqipëria është edhe vetë NATO. Dhe si vend antar, Shqipërisë duhet të llogarisë jo vetëm përfitimet, por edhe përgjegjësitë serioze që burojnë nga antarësimi në NATO. Harku i destabilizimit që shënjon kufit lindor dhe jugor të aleancës, valet e ekstremizmit dhe terrorizmit, si dhe rreziqet të tjera globale, janë faktorë të rëndësishëm që përcaktojnë edhe politikën e sigurisë dhe të mbrojtjes së Shqipërisë. Përgjegjësitë ndërkombëtare dhe rajonale, si një vend ku mbështetja publike për NATO-n është ndër më të lartat. Shqipëria e ka pasur politikisht të lehtë që të jetë shumë aktive në pjesëmarrjen në angazhimet ushtarake të aleancës. Në një farë mënyre, ne kemi arritur që të bashkohemi misionet e aleancës apo dhe angazhimet të tjera në bashkëpunim me aleatët tanë NATO në një nivel mbi proporcional. Pra sa ka qenë politikisht e lehtë dhe sa për t'ju dhënë një shembull, misionet e NATO-s, misionet e Shqipërisë NATO deri më sot nuk kanë marrë asnjë vot kundër në kuvendin e Shqipërisë. Pjesëmarrja jonë e gjerë në këto misione nuk ka qenë një sfidë e lehtë për resurset e kufizuara të vendit. Megjithatë, në përmbushje të zotimeve tona në Wells dhe në Varshavë, një program ambicios modernizimi do të shoqërohet dhe me rritjen progresive të shpenzimeve për mbrojtje, ashtu si kundër në vimësi forcat tona të armatosura do të jenë prezent në çdo rast dhe front ku ato do të jenë të thirrura. Ato janë sot prezente në misionet e NATO-s në Afganistan, Kosovë, Letoni dhe në Detin e Gje, ashtu si kundër dhe pjesë e misioneve të BE-s në Bosnjë, Hercegovinë dhe në Mali. Edhe në të ardhmen, ne do të japim kontributin ton për realizimin e spektrit gjerë të angazhimeve të NATO-s në kuadër të masave për defense and deterrence, për enhanced forward presence dhe për projecting stability beyond our borders. General dhe admiral, një ndër përgjegjësitë e rëndësishme të Shqipërisë në NATO është kujdesi i saj për të kontribuar që rajoni historik i Brisht dhe problematik i Ballkanit të shndrohet në një rajon të paqes, demokracisë, stabilitetit dhe prosperitetit. Me hyrjen e Malit të Zi në NATO, gjëtësinë Shqipëria e ka mbështetur fuqimisht qysh në kryet herës, Aleanca jonë përveç se atlantike
u bë plotësisht edhe në thonjza adriatike. Tashmë deti Adriatik është shndruar një det të brendshëm për aleancën, duke i dhënë asaj kontrollin mbi një aset maritim shumë të rëndësishëm për sigurinë europiane. Megjithatë, hartës NATO-s i mungojnë Bosnia-Hercegovina, Serbia, Kosova dhe Maqedonia. Kjo zonë ende pa përfshirë organikisht në arkitekturën e sigurisë europiane për bërë një faktor paqartësie strategjike për aleancën tonë, ashtu si kundër edhe një territor ku aktorë tretë shohin vulnerabilitet dhe mundësi për penetrim. Shqipëria si një vend që kufizohet apo ndërvepron në shumë mënyra me këto vende, ka një interes, por ka dhe një përgjegjësi të veçantë që kjo pjesë organike e rajonit dhe e kontinentit tonë të shndrohet edhe një faktor të qëndrueshmërisë dhe prosperitetit të tij. Në rrëmbushje të kësaj përgjegjësie, edhe si vendi NATO-s, ne jemi përpjekur dhe kemi arritur, besoj, jo pak, në një proces që vazhdon. Mbështetja disa proceseve, duke filluar nga mbështetja e procesit konsolidimit të demokracisë së re në Kosovë. Në vijim, kontributi për inkurajimin e politikave dhe faktorëve euro-atlantik në Maqedoni, si dhe normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë, janë disa nga drejtimet kryesore ku është përqendruar politika jashtme e Shqipërisë. Pas zgjedhjeve të fundit, duket se Serbia ka dhënë disa sinjale në favor të një qasje të re politike në raport me NATO-n dhe Bashkimin Evropian. Megjithatë, këmbgulja serbe për një formulë tjetër sigurie, të ndryshme nga vendet e rajonit, e ndërlikon perspektivën e një arkitekture të qartë dhe të qëndrueshme. Maqedonia po bën përpjekje për të reaktivizuar agjendën integruese dhe për të rifilluar një marrëdhënie të re, jo hierarkike, mes popujve të vetë shtetformues, duke i hapur shanset e këtij vendi për një të ardhme europiane. Kosova arriti që pas një raundi tjetër zgjedhjesh lira, të vazhdojë të konsolidojë institucionet e reja dhe në kushtet balancave shumë të brishta elektorale. Si një dëshmi, edhe njëherë, për forcën e madhe që i jep vendit orientimi i qartë strategjik në favor të integrimit euro-atlantik. Jemi të gjithë dëshmimtar të përpjekjeve serioze të frymëzuara nga palë treta për të destabilizuar Malnezi, të lidhura ngushtësisht me vullnetin e palëkundur të lidershipit politik, por dhe të popullit të Malnezi për të qenë pjesë e kësaj aleance. Po ashtu, jemi dëshmitar se në këtë valë frymëzimi anti-atlantik u prekën edhe vende tjera të rajonit. Por jemi sfundmi dëshmitar se të gjitha këto përpjekje morën përgjigje të qartë, fal një angazhimi pa ekuivok të faktorëve progresistë në rajon, ama mbi të gjitha fal perspektivës dhe mbështetjes së partnerëve euro-atlantik. Ky rajon është pasqyra sot më kuptimplot e influencës jashtëzakonshme të NATO-s në konsolidimin e perspektivës së paqes, të stabilitetit dhe të demokracisë brenda për brenda vetë vendeve që janë pjesë ose aspirojnë të bëjnë pjesë e këtij klubi të rëndësishëm. Sukseset jashtme janë evidentuar dhe në përballje me tentativa për radikalizim dhe ekstremizëm në rajon. Rrjetet radikale, ekstremiste dhe terroriste kanë marrë goditje të ndjeshme në të gjitha vendet e rajonit. Dhe tani është koha më e mirë që ky momentum i krijuar të shfrytëzohet për thellimin e mëtejshëm të proceseve integruese në rajon, të cilat konsiderohen si alternative vetme për një të ardhme të sigurt dhe me mirëqenie për të gjithë popujt e rajonit.
Dhe ne besojmë fort se vetëm integrimi i plot euro-atlantik i vendeve të mbetura ende jashtë është rruga për stabilizimin, sigurinë, prosperitetin e Ballkanit, por dhe të vetë Europës. Nga ana tjetër, ne dim fort mirë se krahas detyrimeve dhe përgjegjësive ndërkombëtare rajonale, pjesë e detyrës sonë është vijimi i reformave të rëndësishme në rrafshin e brendshëm, ndër të cilat ato në fushën e sigurisë pa diskutim mbeten për herë të rëndësishme. Si një vend i vogël antar në një aleancë të madhe, ne besojmë se gjëja më e rëndësishme është përqendrimi dhe profesionalizmi ynë për të kryer në thonjza punë të vogla. Ne e di mirë se as nuk mundemi, por edhe as na kërkohet ndonjë kontribut vendimtar me kapacitete apo sisteme të rënda dhe komplekse. Por në të njëjtën kohë, ne jemi të vetëdijshëm se ka një spektër kapacitetesh ku ne mund të japim një kontribut të rëndësishëm në kuadrin e aleancës. Dhe është pikërisht ajo pjesë e spektrit të këtyre kapaciteteve ku kanë më shumë rëndësi njerëzit se sa sistemet komplekse, dhe pikërisht në këtë segment ne do të vijojmë të përqendrohemi më shumë vëmendje. Kapacitetet e këmbësorisë, të inteligjencës dhe të forcave speciale do të jenë prioritetet tona për të zhvilluar më tej në të ardhmen. Si një vend me profil maritim, Shqipëria do të kushtoj vëmendje dhe zgjerimit të kapaciteteve për të kontrolluar më mirë hapësirën e saj detare, por dhe ato ajrore. Plotësimi i objektivave për rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes në përmbushje të zotimeve tona në kuadër të NATO-s është një sfidë reale përballë burimeve të kufizuara të vendit. Dhe me qëllim që shpenzimet për mbrojtjen mos shndrohen në një barë të papërballueshme për vendin, ne synojmë që përmes një roli më të shtuar në dobi të publikut, forcat armatosura të mund të kthejnë sot dhe jo vetëm nesër një pjesë të buxhetit mbrojtjes në një trajt shërbimesh. Kjo do të thotë që përmes krijimit të kapaciteteve me natyrë dyfisht, forcat armatosura të kenë një rol shtuar në fushën e emergjencave civile, kontrollit të hapësirës toksore, detare dhe ajrore, dhe në mbështetjen e autoriteteve të rendit publik. E përsëri e kalimin në një forcë krejtësisht profesioniste kanë sjellë si efekt anësor edhe rrezikun që forcat armatosura të shkëputen nga komunikimi dhe shkëmbimi organik me shoqërinë. Shumë funksione pozitive ne mendojmë se mund kompensohen nga ndërtimi i një komponenti rezervë për forcat armatosura. Ky komponent që ndryshe nga shumica e vendeve të NATO-s vendin tonë mungon plotësisht, do të jetë një mundësi e re përmes cilës forcat armatosura do të ndërtojnë një urë komunikimi të re me shoqërinë, do të përfitojnë kapacitete specifike dhe ekspertizë më të madhe profesionale, si të kontribuojnë për kompletimin e katalogut të kapaciteteve domosdoshme për plotësimin e misionit, si në plan i brendshëm ashtu dhe në rrafshin ndërkombëtar. Duke ndjekur një kurs vendosur për të thelluar reformat e gjithanshme në vend, ku prin padyshim reforma e drejtësisë, duke ndjekur një politikë të hapur me frym integruese në rajon, duke mbajtur barën tonë në kuadër të angazhimeve të NATO-s, si dhe duke modernizuar forcat tona të armatosura, ne besojmë se do arrijmë të përmirësojmë më tej kliman e përgjithshme të paqes dhe sigurisë, si dhe të shërbejmë më mirë për qytetarët tanë. Shqipëria e ka të vështirë të bëjë gjëra shumë të mëdha, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla me përkushtim dhe profesionalizëm të madh. Siç duket, mbase Shqipërinë ka pasur parasysh edhe Nënë Tereza kur thoshte not all of us can do great things, but we can do small things with great love and dedication. Thank you very, very much. Thank you very much, Prime Minister, for sharing with us your valuable national as well as regional assessment that will help to set the scene for our deliberations. We will start today's discussions with a session dedicated to projecting stability. With our expertise, partnerships and commitment, we have the ability to make a real difference. NATO's role in countering terrorism, our training and capacity building initiatives in Iraq, Jordan, Tunisia, Moldova and Georgia, as well as our involvement in the Western Balkans and the Middle East regions are all part of projecting stability. By reviewing our existing capabilities and matching those with strategic objectives, we can greatly increase coherence